Do më thonë, veç na qëtu jena, krejta? Veç na jena. Hei, hei, hei. Madri. E kem një zemër, jem një grup. E kem një qmim që e dojmë pa fund. Dhe në Big Brother në ka bashku. E këto dit kur s'ke me haru. Ua, zotit ka një skandal. Ua, s'ma një lex pa legal. Ua, dalimi minimal. Ofendi maksimal, pritë të ndryshin me një fal. Ua, jena bona i tu, i tash. O lumi to ka vin galat. Në të jetona, amur din tu paka mos për të projna. Jena mbet për telefon, droma droma të sidon. Një familja në mundon, vlore në të me auditor. Oh, së shumë dhe pa gjumë. Prap, unë vundet kom shumë, bira që në mund. Me vep stalem fund. Kem një zemër, jem një gru. E kem një shmim që e dojnë bavu. Eve Big Brother në shka bashku. E këto dit kur s'ke me haru. Ua. Oh! Emocione këto. Alo, ku ka fa i mos nga riku? Su kina mo pa lërë të jatë, alo. Ashtë se kishëm me tronumin. 30 sekunda, kuri kongo. Halaka, gjithmonë që shim që me nejndëm. Halaka, halaka, e nuk në një përve që një thamë. Gjë, gjë, gjë! E kem një zemër, e kem një grupë. E kem një shmim që e dojmë pa fund. Me dhe Big Brother në ka bashku. E këto dit kur s'ke me i haru. Një, shkoj! Ua, zdo dit ka një skandal. Ua, e dojnë apot legal. Ua, dalimi minimal. Ofendi maksimal. Vecën të shime një fal. Ua, zdo dit ka një skandal. Ua, s'ma një veç po megal. Ua, dalimi minimal, ofendi maksimal. Pristam të shime një fal. Krejt, bash, jena bona i tu, i tash. O lumi to ka vin galak. Në troje tona, amullim dupa ka mos vetë të projna. Kena vetë pa telefon, droma droma për sidon. Mi familja në mungon, vaj i mami dhe në dhëm. Hej, sa shumë në të pa gjumë, pra, unë bëndet kam shumë. Birajtë su në mund, me birë dalën fund. E kem një zemër, e jem një grup. E kem një shpit që e dojmë pa fund. Ne vedi ka dhe në ka bashku. E këto ditë kur s'ke me i haru. Ua, zotit ka një skandal. Ua, s'ma një veç to me gal. Ua, dalimi minimal. Ofendi maksimal. Krishtan dhejqin me një fal. Ua, zotit ka një skandal. Shkjo hi-hat në pëllqen, a vëdhe? Si shtë të me bo që shtë të qishë. Kërojnë, me njërë një rinë. Ofendi maksimal. Krishtan dhejqin me një fal. Mola klipin kështë bërë me po dhe njërë shtu. Mu ko po ma qëtë mirë. Klipin o vlaj madh në nëndzi pa klipin. Haj bërë bërë, këtë kira sa dëshirë me po. Ta kena njësë, e, ta kena njësë, e, klipa të lirë.